Përshëndetje miqtë mi, ja ku takuam dhe në këtë moment këtu së bashku në Rreze Dielli si çdo mëngjes. Vjen kjo orë, përshëndetemi bashkë dhe nisim rrugtimin e përditshëm deri në mesditë. Edhe sot deri në orën 12 do të jemi në shoqërinë e ftuarve tan, kështu që besoj do të jeni të vëmendshëm, do të shfaqni interes për atë çka do t'ju ofrojmë. Edhe në këtë fillim dite, unë kam përpara gazetat kryesore në shtypin e shkruar, ne shfletojmë faqet kulturore dhe do të nisim menjëherë me gazetën e parë, shqiptarja.com. Në gazetën shqiptarja.com, në faqen e kulturës, në ditën e sotme mund të lexojmë: Artistët thyejnë tabun e paprekshmërisë në vilën e Enver Hoxhës. Vila e ish diktatorit hapet për herë të parë për publikun. Shihet mundësia e ripërdorimit të këtij objekti si një rezidencë artistike apo hapësirë ekspozimi për të kthyer vilën në hapësirë eksperimentale për kulturat e reja artistike në vend. Perdja e hekurt, artistët Emma Andrea, Armando Lulaj e Olson Lama i performojnë në vilën e diktatorit. Kemi dhe momente të pamjeve dhe të performancave të artistëve në vilën e Enver Hoxhës dhe një pamje të dhomës bashkëshortore të tij. Vjojmë pak më poshtë, Luiza Giovanni provokon emocion në teatrin Argo. Teatri Shëtitës zgjeron hapësirat tashmë, prek skenat e Europës. Kemi dhe momentin gjatë interpretimit të aktores Luiza Giovanni në monodramën Zonjush Margarita me regjizor Kiço London. Kalojmë në një tjetër shkrim, Inva Mula, sopranoja shqiptare në Akademinë Botërore të Artit dhe Shkencës. Sopranoja me famë botërore Inva Mula është pranuar ditët e fundit antare e Akademisë Botërore të Artit dhe Shkencës, Academy of Art and Science. Në një postim në rrjetin social Facebook, sopranoja me famë botërore falenderon të gjithë miqtë adhuruesit për mbështetjen e artit të saj. Kalojmë në faqen tjetër me një tjetër shkrim. Ambetator Romani vishet me fustan nusërie. Armina Mevlani ndez vëmendjen me fustan të kuq, rebeli Aurelia Gaçe vishet me të zeza. Kemi momente fotografike gjatë një sfilate, ku shohim personazhe të njohur të botës artit dhe televizionit, pjesëmarrës dhe kurioz ndaj performancave në këtë pasarel. Kemi përfunduar me gazetën shqiptarja.com, do të kalojmë tani në gazetën Shqip. Në gazetën Shqip, në faqen 19 të kulturës, ne mund të lexojmë si argument: Tërhiqet ministria, jo kontrata 6 mujore për artistët e teatrit kombëtar të operës dhe baletit. Pas takimit me ministren e kulturës Kumbaro, sindikata e artistëve shprehet se kontratat e artistëve do të jenë në kompetencat të tyre dhe do të bazohen në performancën artistike që do të bëhet nga audicionet transparente. Fallxhoria, premier në Tiran, opera La Chiromante me muzikë të Salvatore Valentes dhe në ndirigjimin e Oleg Arapit u prezantua në skenën e Universitetit të Arteve. Dhe shkrimi i fundit, Butka propozon fond të përbashkët për filmin Ballkanik. Qendra Kombëtare e Kinematografisë mori pjesë në forumin rajonal të koproduksionit organizuar nga Festivali Ndërkombëtar i Filmit në Prishtinë, Prifest. Kryetari i qendrës, Ilir Butka, mori pjesë në këtë forum ballkanik të bashkëpunimit kinematografik organizuar nga datat 25 deri në 27 prill. Këto kanë qenë argumentet kulturore që ju mund t'i lexoni në gazetën Shekulli në faqen e kulturës së ditës së sotme. Ndërkohë, do të kalojmë tani në faqen kulturore të gazetës Panorama. Brukseli nderon bajraktarin Ibiri, vuajta 45 vjet internim. Plak për kujtimore në 25 vjetorin e vdekjes së nacionalistit. Në pleniumin e Beratit 1924, Enveri deklaroi Muarem Bajraktarin e goditën pas krave. Gencë Bajraktari, Shqipëria nuk është ende vend demokratik. Në një kohë kur historia shqiptare vuan ende ideologizimin e 50 viteve diktatur, e sëmur nga një anshmëria dhe politizimi, vetë shqiptarët zgjedhin të nderojnë herojnë e tyre. Vjojmë në faqen tjetër, artistët kërcënojnë me grevë, ministria pranon kërkesat. Vion protesta e teatrit kombëtar të operës dhe të baletit kundër kontratave 6 mujore. Kumbaro takon përfaqësuesit, pretendon ligjërimin e marrëdhënieve me shtetin. Ministria ka pranuar kërkesën për respektimin e kontratave kolektive mbi bazën e së cilës do të formulohen dhe kontratat individuale. Sa i takon kategorizimit e artistëve, u ra dakord që të ngrihen grupe pune për secilin sektor.
presin që këtë marrëveshje ta marrin zyrtarisht të shkruar. Dhe vijojmë pak më lart me shkrimin e fundit, monodrama Zonjush Margarita në Athin, vlerësime nga artistët grek. Vepra me regji të Londos e interpretuar nga Luisa Giovanni u dha në teatrin Argo. Kemi përfunduar dhe me faqet kulturore të gazetës Panorama, kemi mbritur në gazetën e fundit për sot në gazetën Shqip. Në të mund të lexojmë: Pikturat që u bën bashkë me frikën. Danish Jukniu, intervista e fundit, nga Polonia në Shkodër, jeta e patriarkut të tablos shqiptare. Është një shkrim që na vjen nga Gazmend Krasniqi. Vijojmë pak më poshtë. Fillon edicioni i 9 i Gjifonit në Shqipëri. Bëhet fjala për festivalin ndërkombëtar të filmit për fëmijë. Nga teatri Zonjush Margarita duart trokitet në Athin. Kjo pjesë e teatrit Shëtitës u shfaq fundjavën e kaluar në Athin. Vepra e Roberto Ataide me regji të Kiçë Londos dhe skenografi të Berina Kokonës u prit me duart trokitje në teatrin Argo. Dhe shkrimi i fundit, Ministri Artist, ende pas zgjidhje, vazhdon diskutimi mes Ministrisë së Kulturës dhe Sindikatës së Artistëve për sa i përket procesit të kontratave të punës që kërkohet të vendoset në teatrin e operës dhe baletit. Miqtë të Rreze Dielli, këto kanë qenë dhe argumentet kryesore nga faqet e kulturës në shtypin e shkruar në këtë mëngjes. Besoj ju kemi orientuar mjaftueshëm në lidhje me atë çka ka zënë vend si tematik. Në fakt është vënë re që përpos lajmeve të tjera ka zënë vend të rëndësishëm dhe diskutimi mes artistëve të teatrit kombëtar të operës dhe baletit dhe Ministrisë së Kulturës për çështjen ende të pasgjidhur të kontratave 6 mujore që është diskutuar së fundmi. Ndërkohë tani do të kalojmë në një tjetër moment, siç është ai almanakut të ditës, besoj të gjithë jemi kurioz të mësojmë më tepër rreth datës së sotme. E ndjekim. Prill 2014, Dielli ka lindur në orën 5:40 minuta dhe do të perëndojë në orën 19:37 minuta. Kozjatja ditore do të jetë 13:56:59. Eduard Manet konsiderohet si një ndër mjeshtrat më të mëdhenj të pikturës. Ai ka lindur në Paris për të ndëruar më pas jetë në të njëjtin qytet në vitin 1883 dhe është penguar që në zanafill nga familja e tij për shkak të aspiratave të tij artistike. Megjithatë, ai konsiderohet si një nga piktorët më të mëdhenj të gjitha kohërave. Ernesto Sabato është shkrimtar argentinas me prejardhje arbëreshe. Ai ka lindur në Rojas, provincë e Buenos Aires në Argentinë, në vitin 1911. Disa nga veprat e tij më të njohura janë Tuneli, si dhe Mbi heroinë dhe varezat. Ai ka ndëruar jetë më 30 prill të vitit 2011. Sergio Leone është një nga regjisorët më të respektuar dhe të nderuar në Hollywood. Nga emra mjaft të njohur si Stanley Kubrick, Quentin Tarantino, Martin Scorsese dhe Clint Eastwood. Paradoksi në jetën dhe karrierën e tij artistike është se kur nuk ka marrë një nominim për në çmimin Oscar. Ka lindur në Rom për të ndëruar më pas jetë në vitin 1989. Gjithashtu një bashkëpunim i frytshëm artistik ka qenë edhe me kompozitorin Ennio Morricone në prodhimet e tij kinematografike. Kristen Dunst është një nga emrat më të njohur të kinematografisë amerikane. Disa nga filmat e saj më të njohur janë Star Trek, Air, Mjekët në vijën e frontit, Spider-Man e të tjerë. Ka punuar me emra mjaft të njohur si Scorsese. Për të nominuar dhe për të fituar çmime të ndryshme dhe të rëndësishme kinematografike si Golden Globe e të tjerë. Fjala e urtë: ku është besa, aty është edhe shpresa. Kuriozitet. Moti me shi i kishte prishur planet që të bëj propozimin që gjithmonë kishte pritur. Një djalë kishte shkuar me të dashurën e tij në New York që t'i propozonte për martesë në katin më të lartë të Rockefeller Center, por shiu bëri që kjo vizitë anulohej. Një shëtitje me kuaj nëpër Central Park do të ishte interesante, ka qenë pyetja që i ka bërë ai të dashurës, dhe kjo e fundit i ka thënë jo, sërish për shkak të shiut.
duke humbur durimin në mesin e kalimtarve, ai u shulur në gjunjë dhe i ka bërë pyetjen që dëshironte për të marrë përgjigjen pozitive për martesë. Mirpo ai nuk e kishte menduar që ky gjest do të regjistrohej nga një grua e cila nuk u përmbajt dhe I bëri një fotografi çiftit. Ndërkohë, le të kalojmë në momentin e fundit për këtë hapësirë të parë, siç është dhe parashikimi I fatit. E nisim më një herë me shenjën e parë të horoskopit me Dashin. Për të lindurit në shenjën e Dashit, sot mund të themi që nëse keni pasur probleme në jetën tuaj në çift, duhet patjetër të gjeni një zgjidhje urgjente sot, sepse situata mund të dalë tërësisht jashtë kontrollit. Beqarët do kenë njohje shumë interesante të cilat më vonë mund të shndërrohen në lidhje të qëndrueshme. Financat sot paraqiten pozitive. Demi, dita e sot me paraqitet e qëndrueshme për ata që janë pjesë e një lidhje. Do të keni mundësinë të shprehni hapur ndjenjat tuaja. Beqarët, edhe pse nuk do ta mbajnë mendjen tek dashuria, do kenë të papritura të këndshme që mund t'ua ndryshojnë rrjedhën e jetës. Ekuilibri financiar sot nuk do të ketë as pak tronditje. Mund të kryeni edhe ndonjë shpenzim të nevojshëm. Binjakët, sot do ketë takime eksplozive gjatë kësaj dite për sa I përket beqarëve kryesisht. Ndërsa të dashuruarit nga ana tjetër do vazhdojnë të ruajnë komunikimin e ngrohtë dhe gjërat siç I kanë pasur deri tani. Në planin financiar do ketë përmirësime dhe mund të kryeni edhe investimet që keni menduar. Gaforia. Priten shumë fortuna gjatë ditës së sotme në jetën e çift. Do debatoni ashpër me partnerin tuaj dhe her pas here do mbylleni në vetvete dhe do vuani në qetësi. Beqarët nga ana tjetër do afrohen edhe më shumë me një mik të vjetër. Deri në mbrëmje mund të ketë edhe ndonjë surprizë. Në planin financiar, ju këshillohet të mos kryeni shpenzime të mëdha nëse nuk doni vështirësi më vonë. Luani. Në orët e para të mëngjesit do jeni pak konfuz për jetën në çift. Mundohuni që për çdo breng të flisni hapur me personin që keni në krah. Kështu mund ta shpëtoni lidhjen tuaj. Beqarët duhet I pranojnë të gjitha ftesat nëse duan të fillojnë sa më shpejt një histori dashurie. Me shpenzime tregoni të arsyeshëm nëse nuk doni të keni asnjë lloj vështirësie. Virgjëresha. Ditë shumë elektrizuese kjo e sotmja për të dashuruarit. Asgjë nuk do shkojë si e kishit menduar, madje mund të arrini të mendoni dhe ndarjen. Kujdes. Beqarët do takojnë persona të shumtë me të cilët do ja vlej të nisin një lidhje. Në planin financiar duhet merrni parasysh këshillat që do t'ju japin sepse mund t'ju vinë vërtet në ndihmë. Peshorja. Merrini gjërat me pozitivitet gjatë kësaj dite në jetën në çift. Kështu do ta shikoni që lidhja do jetë edhe më e bukur. Partneri nga mesdita mund t'ju bëjë edhe një surprizë të këndshme. Beqarët, më mirë të qëndrojnë dhe sot vetëm sepse në të kundërt ka rrezik të zhgënjehen shumë. Në planin financiar do të keni shumë vështirësi. Bëni kujdes. Akrepi. Mos luani me ndjenjat e partnerit gjatë ditës së sotme, në këtë mënyrë do t'i bëni dëm edhe vetes tuaj. Nuk mund të shkohet gjatë me lidhje, në lidhje me debate dhe patolerancë. Beqarët nga ana tjetër nuk do ta gjejnë as sot njeriu në duhur që kanë ndëruar aq shumë. Për financa duhet të përkujdeseni më tepër që mos keni vështirësi më vonë. Shigjetari, sot do jeni të vendosur për të ndryshuar rrjedhën e jetës tuaj në çift. Kështu do ja dilni mban. Do ta mbani gjithkohës pran partnerin dhe do ta bëni atë të ndihet shumë mirë. Beqarëve do t'ju duhet të bëjnë zgjedhje të vështira. Do të jenë midis fillimit të një lidhje pasionante dhe nisjes së një lidhje të qetë, por afatgjatë. Të ardhurat sot do të kenë përmirësime të vogla. Britsjapi, shprehni sa të mundni dëshirat sot në jetën në çift sepse partneri do jetë në humorin e duhur për t'ua plotësuar pjesën më të madhe. Beqarët do të kenë një ditë të zakonshme pas gjë të veçantë. Në planin financiar duhet të tregoheni të arsyeshëm. Saturni do t'ju shtyjë drejt gabimeve. Ujori. Edhe nëse jeta në çift nuk ka ecur ashtu siç duhet kohët e fundit, me sjelljen tuaj sot do të mund të ndryshoni për mirë situatën. Mundohuni të bëni edhe ndonjë surprizë. Beqarët do bëjnë mirë të mos nxitohen për të nisur një lidhje sepse do t'i vuajnë më pas pasojat. Sektori I financave nuk do jetë as pak në gjendje që ju dëshironi. Bëni kujdes. Peshqit.
Sektori I dashurisë do të jetë mjaft I privilegjuar gjatë kësaj dite. Do ja kaloni për mrekullime atë që keni në krah dhe do të shprehni pafund ndjenjat. Beqarët do afrohen mjaft me një person që e kanë pëlqyer prej kohësh, por që nuk kishin guximin të shprehnin simpatinë. Të ardhurat mund të kenë tronditje nëse nuk merrni masat më një hershme. Bëni kujdes. Atëherë miq të Rreze Dielli, këtu e përmbyllim dhe pjesën tonë të parë.